Ai përgjigj pyetjes Fokus rreth situatës në Ballkan nëse Trump do të fitonte përsëri dhe administrata shumë e dobët e Bidenit në Ballkan ndërkohë që mbështet ish komunistët në Shqipëri. Bolton u përgjigj se politikat e administratës Biden për Ballkanin janë po aq ideologjike sa dhe e gjithë politika tjetër e tij. Është diçka për të cilën nuk kanë menduar qysh nga administrata e Clintonit në marrëveshjen e Tetorit. Nuk mendoj se e kuptojnë që lufta në Ukrainë ka potencialin për destabilizim në Ballkan. Ka shumë gjëra që duhet bënin dhe nuk po i bëjnë. Nuk e di se çfarë politikash do të kishte Trump nëse fiton aty. U përpoqja të shërbeja në kohën time në qeveri duke zgjidhur ndryshimet mes Kosovës dhe Serbisë për shembull, mendova se avlente, mendova se palët do të binin dakord, nuk funksionoi. Nuk do të thotë se kjo do të jetë më pak e rëndësishme herën tjetër. Mos harroni, Trump kërcënoi të tërhiqej nga NATO. Mendoj se ai është serioz rreth kësaj. Nuk e parashikoj kohën se kur do ta bëj, por nëse SBA do të tërhiqej prej NATO-s, ajo lloj mbrojtje do të zhdukej. Situata kritike në kufirin verior të Kosovës, veprimi i Vučić një paralele me Krimen, ndërhyrje ruse dhe gafat e BE-s, të cilët vazhdojnë me sanksionet e Kosovës për ndaj Serbisë. Ambasadori BOLTON përsëri në Fokus. Kosova do të bëjë vend i parë. Serbia ka futur disa terroristë në veriun e Kosovës, vrau një policë shqiptar dhe u vran 3 terroristë. A tregon kjo dështimin e politikave të BE-s? Politikat e BE-s kanë dështuar në shumë drejtime aty. Raportet e medias për afrimin e forcave serbe në kufi me Kosovën janë shqetësuese. Certainly the press reports about Serbia massing troops on the border with Kosovo were very disturbing. I understand this morning Serbia said it didn't. Serbia tha se nuk ka pasur trupa në kufi dhe gjoja janë tërhequr. Mbase ky incident mbaroi, por thekson destabilitetin e trashëguar që ka qenë tregues prej vitesh. Është në interes të gjithëve të kuptojnë që Kosova është një vend i pavarur dhe do të mbesë vend i pavarur. Says what has been apparent for any number of years that really it's in everybody's interest to understand Kosovo is an independent country. It's going to be an independent country. There are issues to work out with Serbia. Ka çështje që duhet të zgjidhen me Serbinë, por çdo vend në Ballkan dhe Europë duhet t'i favorizojë ata. Kosovën ta kaloj këtë. Ka rrezik se diçka mund të shkojë keq në një kohë kur përballemi me Ukrainën dhe nuk është koha të përballemi me destabilitet në Ballkan. A ka ndonjë lidhje mes Kosovës dhe ato që ngjau në Krime? Apo mos mendon Vučić të bëjë të njëjtën gjë? Shpresoj që jo. Kam besuar se rregulli i ligjit në Europë ka qenë që nga viti 45, por dënuar disa herë në Jugosllavi, është se ju nuk mund të përdorni forcë të ndryshoni kufijt në kontinentin e Europës. Ky është ligji, ky është rregulli. Është në interes të Amerikës që ky ligj zbatohet sepse stabiliteti në Europë është në interesin amerikan. Kushdo që e thyen këtë, nuk do të marrë pritet ngrohtë në Washington. Disa lider pro-serb po kërkojnë një konferencë ndërkombëtare për Kosovën, ku të përfshihet edhe Rusia dhe Kina. Si e shikoni ju? Nuk e di pse kërkush do donte Rusinë dhe Kinën në një konferencë për thuajse asgjë. Mbase ngrohen globale, por jo në stabilitetin e Jugosllavisë. Rusia, jo vetëm nga agresioni në Ukrainë, por edhe për të tjera gjëra, nuk duhet të jetë palë këtu. Prej kohësh jam me atë që ish bosi im, Baker fliste për paqen në lindjen e mesme. SBA nuk mund ta dojë paqen më shumë se sa vetë palët. Which is the United States can't want peace more than the parties themselves. So you can have all the international conferences you want.
çfarëdo konferencash ndërkombëtare të bëhen, derisa Serbia dhe Kosova të zgjidhin mosmarrëveshjet me një satisfaksion të dy anshëm, të ushtrosh tërësi nga jashtë nuk do të bëj që ai rezultat të ndodhë. Mund të arrihet një marrëveshje që bie poshtë më njëherë sapo të përfundoj konferenca. E di që janë çështje të rënda. Nuk dua ti minimizoj nga perspektiva e Kosovës, jo e Serbisë. Është dhe ka qenë koha për dikë të përballet me realitetin. A ka ndonjë rrugë ambasador që Kosova të bëhet pjesë e NATO-s? Çdo kusht në Europë që i bashkohet parimeve të NATO-s duhet të jetë i pranueshëm. Kjo do i shërbente stabilitetit për gjarë gjithë Europës. Finlanda dhe Suedia braktisi 75 vjet neutralitet. Kjo tregon se NATO është forcë për stabilitet. Por historia e NATO-s është se ju duhet të zgjidhni mosmarrëveshjet përpara se të hyni në NATO. Nëse Europianët do të kishin dëgjuar Bushin në vitin 2008, kur kërkoi që Gjeorgjia dhe Ukraina të bashkoheshin me NATO-n, do të ishte ndryshe. Antarësimi në NATO është forcë pozitive. Nga perspektiva e Amerikës, është se kjo është qendra e paqes që sjell stabilitet dhe prosperitet në Europë. BE ka shtyrë për sanksione, por për Kosovën, jo për Serbinë. Çfarë mendoni ju për Kurtin, Vučić dhe Ramën? BE ka pasur një rol. Nuk ka pas pengesa ta zgjidhë konfliktin Serbi-Kosovë. Almost unfettered role in the Kosovo-Serbia conflict. I've been perfectly prepared to see the United States. Kam pritur një rol më të madh të Amerikës, sepse konflikti nuk është as pak ta përzgjidhjes. As far as I can see, and I'm not questioning the EU's good faith. Nuk e vëm dyshim besimin e mirë të BE, por rezultatin. Dua që kjo të zgjidhet shpejt, jo vonë. Amerikanët janë popull i padëruar. Zot, ka 30 vjet që kur u prish Jugosllavia. Duhet të kishim zgjidhur këtë çështje. Cili është aleati i Amerikanëve SBA-s? Kurti, Vučić apo Rama? Nuk është çështja të përzgjedhin personalitetin. Ata mund përshtaten. Shpesh e vështirë për politikanët. Është e vështirë në SBA. Duhet jetë e vështirë dhe në Ballkan, gjithashtu. Nevojiten shtetar, bura shteti, nivel më i lartë se politikanët. Pra duhen bura shteti, shtetar nga të dy anët. Dhe kjo nuk do të jetë lehtë. A mendoni se na mungojnë shtetarë dhe në SBA? Është e vështirë të gjesh shtetar si nga ana demokratëve edhe nga ana republikanëve. Ne si amerikanë nuk kemi monopol për shtetarët. Anybody else for what we have. We don't have a monopoly on it. But I think people of good faith duhen disa me besim të mirë aty, si në rastin e emrit Maqedonisë Veriut. Të gjithë kujtuam se nuk do të ndodhte kurrë, por me punë të madhe të rëndu arrit. How is that going to work out? People thought that was an impossible issue too. But after a lot of hard work and some political risk-taking in terms, domestic political terms, we have an answer there. And I think each time we solve one of these problems, which probably in the immediate aftermath no one is terribly satisfied with, but the long-term stability and the ability to become particularly part of NATO or the Duken si gjëra të vogla, por për stabilitetin afatgjat, ose kur duan që të bëjnë pjesë e BE-s dhe të NATO-s, ku vendet e Ballkanit duan të hyjnë, pra ka vend për zhvillim ekonomik dhe prosperitet. 2 or 3 years ago there were idea for land swaps. Dini idenë e shkëmbimit tokave. Nëse Trump kthehet si president, a mund të ketë ardhur me kjo ide? Duhet keni kufij të pastër mes vendeve. Nëse nuk ka kufij të pastruar, gjithmonë kemi fara për konflikte të ardhshme. Nëse ka këmbim tokash që pranohen nga të dyja palët me dëshirë, pra edhe sikur të mos jenë mi jep një t'jap një,
por nëse ulin rrezikun e jetës njerëzve, si e po shikojmë tani, mund t'ja vlente, por duhet që të pranohen nga dyja palët. Askush nuk duhet kundërshtoj zgjidhjen këtu, se ndryshe do të nxiste më shumë konflikt. Kësaj politikanët duhet të heqin kokat politike. Le të jenë diku të izoluar, pa publicitet. Se media, me gjithë respektin për saj, vazhdon të pyet a do të bëni progres apo bëni progres. Le t'i lëmë diku vetëm dhe të përpiqemi të mbështesim ata. Diçka për Iranin, 5-6 miliardë dollar nga SBA. Qeveria shqiptare i braktisë iranianët e Mek, por dhe Biden, administrata e tij gjithashtu. Janë bërë shumë gabime. Mendoj se Mek i ka dhënë botës më shumë informacion rreth programeve bërthamore të Iranit se sa të gjithë agjencitë e inteligjencës. Dhënia e 6 miliardë dollar për 5 pengje amerikane ishte gabim tragjik. Familjarët duan njerëzit, por presidenti amerikan ka përgjegjësi të mbrojë gjithë amerikanët. Amerikanët nga kjo janë më shumë në rrezik. Nëse një grup terrorist mendon se do të marrë 1 miliard dollar për një amerikan, imagjinoni ç'bëhet. Other Americans, as yet unknown, are in danger because if a terrorist group thinks they can get over. Se Trump po fiton nominimin dhe mund të bëhet president. Çfarë ngjet me Kosovën, Shqipërinë, Ballkanin, nëse ai kthehet? Varet cilët do të punojnë të administrata e tij. Unë jo. Është ende erët. Edhe unë shikoj pollet ashtu siç ju. Dhe ai është përpara shumë, por është larg nga zgjidhja. Ka 4 gjyqe kriminale, ka një çështje civile që po dëgohet në New York. Është një rrugë ende shumë e gjatë. Being heard in New York this very day, that could have an impact on him financially. There's a long way to pas, por primarët dhe kokosët fillojnë që në janar. Ndaj ka shumë rëndësi data e gjyqeve ndaj tij. Votuesit do të votojnë pa e ditur sa i mund të jetë një i dënuar përpara konventës republikane. By the time of the Republican convention. And whatever effect it has on Pavarësisht se ka mbështetje tek republikanët, shumica e amerikanëve nuk duan që një dënuar për krim të jetë president. Pra, një përplasje e njerëzve që mblinën rreth Trump në luftën e primareve, por largimi prej tij në zgjedhjet e përgjithshme. Një Trump i dënuar në gjyq mund shkojë te poshtë në një humbje treguese, në nëntorin tjetër, në zgjedhjet e përgjithshme dhe të marrë me vete Partinë Republikane. Pavarësisht se çfarë thonë pollet kombëtare sot, ose nesër, kemi një rrugë shumë të gjatë ende. Në Iowa, New Hampshire, duhet t'i themi votuesve që ata nuk duan ta fusin vendin në rrezik duke votuar dikë që ka marrë rrugën drejt burgut. On his way to jail by the time we meet to select the candidate. And I think that notwithstanding all that you hear now about the seriousness of the indictments and how many years in jail Trump could get, nuk ka rëndësi se sa vjet dënohet. A do të ketë një ose dy gjyqe para zgjedhjeve? So somewhere in the midst of this campaign, we'll have to turn to other questions which the rest of the world is answering for. They're not content to wait until November next year. Ndërkohë kundërshtarët tanë, vendet e ndryshme do mundohen të përfitojnë sepse Amerika është shumë ekspozuar. Letas. E di se keni një super PAC. Shqiptarët nuk e dinë se çfarë është një super PAC. Cilët kandidat mbështesni ju?
Kam 10 vjet që ndihmoj të shkojnë në Kongres dhe në Senat ata që përfaqësojnë politikën e jashtme reaganiane. Paqe përmes forcës, pa hyrë në konflikt dhe me shpresë të mbrojmë miqtë dhe aleatët tanë. Këtë po mundohemi të bëjmë. In Europe and around the world. So that's what I'm trying to do. I think we've got Ka shumë rreziqe qark botës, nga Kina, Irani, Korea e Veriut. Nuk është koha që Amerika të mbyllet, por të bëjë që prezenca e saj të ndihet në botë dhe të arrijë paqe dhe stabilitet përmes forcës sa më shumë të mundur. Nga kandidatët e tjerë republikan, kush mund të jetë më i mirë si reaganian? Kam shumë, jo si Trump, që mund të jenë më të mirë në politikën e jashtme. Disa mund të hyjnë më vonë në garë. Si shpesh në demokraci, një rast dramatik që nuk ka ndodhur më parë, galvanizon opinionin publik me lajmërimin se bota atje teje është shumë e rrezikshme. Nuk e dini se çfarë mund të ndodhë ndërkombëtarisht dhe se çfarë ndikimi politik të ketë. Ju shikojnë CNN, MSNBC, por jo në Fox News. Ju keni qenë nga më të mirët e Fox News. Pse? Kështu duket nga media, por qëllimi im është t'u shpjegoj njerëzve pse duhet qasje paqe përmes forcës. A mendoni se Trump ka shanse të fitojë dhe do të jetë një krizë kushtetuese çdo ditë po u kthye ai? Ai ka një mundësi të fitojë. Unë i lexoj pollet gjithashtu. Por ai do të vënë në test institucionet dhe kjo është një arsye që është gabim të votosh për të. Kushtetuta dhe demokracia do mbijetojnë me Trump. Duke pasur këtë përplasje, luftë të brendshme, do humbasim mundësinë për te oqeaneve, tregojmë forcë kur ka rritje tensiones. Nuk është gjë e mirë, sidomos në planin afatgjatë. Ai pyet si e mendon, a do të kaloj Serbia drejt Kosovës, do të ketë pushtim. Ata janë të çmendur, por jo aq të marrë sa të sulmojnë ose të pushtojnë Kosovën. Por Bashkimi Evropian është i butë ndaj serbëve. Kanë vënë sanksione ndaj nesh, shqiptarëve, por jo ndaj Serbisë. Mbas është një shikim fetar duke na parë si vend musliman dhe ne nuk kemi. Mendoj se kemi problem me Kurtin që duhet të jetë më shumë pro-amerikan, më shumë me mendje të hapur, Rama gjithashtu. Duket se Vučić po luan më zgjuarsisht, mendoj. Vučić është politikanu i mirë, duhet t'i japësh kredite për këtë. Por këtë radhë dështoj, sepse ishin njerëzit terroristë të ushtrisë, 5 milion armatime dhe mund t'jenë njerëz dhe takon Amerikës apo europianëve t'u thonë njerëzve atje se cila është zgjidhja. Nëse mund të jemi ndihmues, duhet ta provojmë. Kur thatë që ishin të lirë të shkëmbenin toka, pse të mos jemi të lirë të bashkojmë tokat mes Kosovës dhe Shqipërisë? Tani jenë në territor kontroversal. Nëse doni stabilitet në Europë, konsideroni shtriqen historike ku kanë ekzistuar këto pretendime. Njerëzit duhet të jenë krijues. Do të jap një fjali tjetër të Bekrit. Ai do të thoshte, as nuk e pranoj këtë, por as nuk e kundërshtoj. Nëse njerëzit kanë zgjidhje dypalshe, outsidersit të huajt nuk duhet të thonë jo. Ju shpëtuat Greqinë nga Stalini, por latë Shqipërinë. Mbas luftës u themelua Komiteti Shqipëria e Lirë në SBA me mbështetjen e Departamentit të Shtetit. Lider ishte kryetari
Frontit Kombëtar Mithat Frashëri. The leader was the National Party leader Mithat Frashëri. Partia e tij ekziston sot në Shqipëri, por nuk ka asnjë deputet në parlament. Ish komunistët janë në pushtet. Shorësh i ka ndihmuar ata shumë. Përse nuk mbështet Departamenti Nacionalistët në Shqipëri? Është diçka që është e vërtet në Shqipëri, por edhe në vende të tjera në rajon. Shumë e vështirë ta kuptoj se si ka ndodhur kjo. Consider that the United States has not paid enough attention to the Balkans. I did get involved a little bit myself in seeing if I could help Kosovo and Serbia work out their differences. That didn't work, but I think all of us in the North Atlantic ought to be on guard for Russian involvement.